Përshëndetje, sot do t'ja prezentoj projektin e ri Trio Isle by Okta në ishvullin e kazinës El Marjan. Ky projekt përbën 3 ndërtesa. Çdo ndërtesë përfshin 1 kat për les, 2 kate podium për parkingu dhe 12 kate për banim. Hapësirat sociale të projektit përfshin 3 restorante, 3 pishina, 1 pishinë me ujë të kripur pranë plazhit, 1 lap pool për not sportiv dhe 1 infinity pool me pamje të mrekullueshëm nga deti. Zona për sport ujor, shtigje për ecje dhe ambiente për relax në terasën e ndërtesave. Çmimet fillojnë prej tek studiot 1.050.000 dirhem, tek 1 dhomshe 1.6 milion dirhem, tek 2 dhomshe 2.3 milion dirhem dhe tek 3 dhomshe 5.3 milion dirhem. Plan pagesa është 68% deri në përfundimin e objektit dhe masandej tjera 32% brenda 3 viteve me këst. Studiot dorëzohen plotësisht të mobiluara, ndërsa apartamentet 1 dhomshe, 2 dhomshe dhe 3 dhomshe shiten pa mobile. Apartamentet me 3 dhoma gjumi janë të pozicionuar direkt përballë detit. Pas tyre vijnë ato me 2 dhoma gjumi dhe më pas ato me 1 dhomë gjumi. Studiot gjenden në anën e mbasme. Afati i dorëzimit të këtij projekti ndodhet në 3 mujosh në fundit të vitit 2027. Për ju, Minira Amidi nga Keta Real Estate. Mirupafshim.